Shiko zneruar mirë mbrëmar, të kë gjatë gjithë ditës si ka përcjell zhvillimet në veriun e vendit. Tani do të lidhemi direkt me gazetaren Arlinda Sejda, e cila do të sjell më të rejet nga atje. Mirë mbrëmar, Arlind, atëre fillimisht na trego se cilat janë zhvillimet e fundit në veri dhe a janë pikë kontrolli akoma njësitë të policisë speciale të Kosovës atje. Përshëndetje Mustafa, për ju në studio dhe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Faktikisht ne jemi në këtë pjesë të vendit, pra në veri të vendit qysh nga edhe në orët e pasdites, ku kemi vizituar edhe pikën kufitare në Bërnjakt. Faktikisht deri atje krejt çfarë kemi parë është lëvizja e automjeteve të blinduara të policisë së Kosovës dhe të policisë së Euleksit dhe njëkohësisht patrullimet e rregullta të policisë së trafikut të Kosovës. Në fakt, në pikën kufitare, kemi pasur rastin që të bisedojmë me disa polic të njësisë speciale të Kosovës, të cilët na kanë thënë që janë duke i kryer kontrollet rutinë. Mirë po, përgjatë rrugës që çojnë deri në kufi, nuk ka kontrola apo policë të ndaluar përgjatë rrugës deri në pikën kufitare në Bërnjak. Atëherë, kove të fundit janë raportuar 6 sulme drejtuar policisë së Kosovës në veri të vendit. Kaq nga kjo linjë e drejt për drejtë.